Mevlani trazon ujrat, ngacmon Efi dhe provokon Brunon. Çfarë po ndodh në programin e dashurisë? Që në fillim të hyrjes, Mevlani ka shprehur pëlqimin e tij hapur për Efin. Në puntatën e sotme, ai ka ndërhyrë në komentin e Brunos pasi që Bruno e cilsoi fake Efin në takim me Bledin, i cili u transmetua sot. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Un kam interes për Efi me që po flas përderisa vajzat janë të hapura, është shprehur Mevlani. Kjo nuk i ka pëlqyer Brunos komenti që Mevlani ka dhënë për të.